miq të emisionit Sportmania, mirë se vini në televizionin Shenja me edicionin e radhës kësaj përmbledhje javore. Kësaj radhe me ndeshjet e xhiros së 8 në ligën e parë të futbollit të Maqedonisë së Veriut dhe një garë shumë interesante. Ka pasur takime mjaft mira, ka patur edhe shumë gola, përmbysje, gjithçka që futbollin e bën sport numër 1, sport të bukur dhe një sport të cilin edhe ne e ndjekim gjithsesi. Në fundjavë ka patur edhe në karate, ka qenë kampionati shtetënor, por për të do flasim më tej, sepse sonte kemi vendosur të zgjedhim për të flasim për dy skuadra të cilat në këto 8 xhiro duket që kanë treguar më shumë se të tjera dhe për momentin me nga 17 pikë ndajnë rënditjen, pra vendin e parë në rënditje, po flas për Shkupin dhe Renovën, prandaj pikërisht nga këto dy skuadra kemi zgjedhur edhe të kemi protagonistë na kanë nderuar me prezencën e tyre sonte. Numri 8 i Renovës, një litar që e them shpeshun, nëse na duhet një futbolist me cilë mund të rivalizojmë ta brazilianen që kanë shumë eura, Remzi Faik Selmani, më mbrama Remi, mirë se erdhe. Më mbrama, mirë se gjeta. E them në fillim dhe në fund këtë kompletim, pastaj nuk kemi problem të drejtohem me Remi. Jo, nuk është problem. Është okej. Okay. Ndjesh që u qëndron, me Zhunin, ke luajtur bashkë të Shkëndija, Stenio, Marcos, Da Silva, kemi edhe ne. Kemi edhe ne. Pse jo, pse mos ti rivalizojmë edhe te emra? Po, mirë, po i vendosëm edhe ne si ata emrin e babës e gjëra të tjera u ashkojmë, se nëpse ne shqiptarët jemi të denjë për të bërë gjëra të tjera. Do flasim më vonë për paraqitjen tënde të djeshme, vërtet dy asiste, një super gol. Remi, çka është receta? Ke diçka të veçantë që po përdor apo? Nuk e di, këtë sezon ne kemi filluar shumë mirë edhe si ekip. Po edhe unë personalisht është një ndër sezonet më të mira personale tek unë. Diçka, ndonjë recetë nuk do thoj, apo puna, angazhimi, përkushtimi dhe... Ja. Më recetë e mirë, ti thua nuk do thoja, por më recetë e mirë, më recetë originale se sa të punosh, ti japësh hakun asaj që bën, nuk besoj që mund të ketë. Në moshë të re, 24 vjeçar, por mban shiritin e kapitenit të një skuadër për të dhënte për titullin e kampionit, siç është skuadra e Shkupit. Fatih Smaili na nderon me prezencën e tij, më mbrëmë mirë se erdhe. Mirë mbrëmë, mirë se gjeta. Tashi, duke shumë dominues me një fizik të fortë, goxha ke fituar karakter, goxha frajer të them kështu, po mbahesh në fush, më në fund Remi e kap un Fatiu në një fush ku mund të dominoj, për herë të parë debuton në një emision sportiv. Po është e raport që jam, domethënë në Sportmania ku besoj se do të kalojmë mirë. Po s'bëhet ndryshe o vëlla. Ha Remi. Unë se cilën herë që kam qenë tu kam kaluar tregoj Fatiu ti. Unë besoj sepse është hera e parë dhe po mirë, mendon që mund të jetë më rënd këtu se sa të përballesh me Rangersin? Zbesoj, me Rangersin atëherë ishte një kohë dhe ishte një atmosferë fantastike. Pasi që patë shumë, domethënë tifoz atje, domethënë për mua edhe vetëm një si një ëndër, një lojë veçantë atëherë domethënë. E tamam, jo si një ëndër, tamam atë ndeshje në Real ndodhin me që ra fjalat tek Rangers, Real ndodhin në jetë, por janë panorama, të vjen si një fotografi dhe gjen veten brenda. Bash ashtu. Remi ke bërë të tilla ti, ke luajtur në sfida të tilla? Po, kemi pasur edhe në ndeshje kur kam qenë tek Shkëndija, kemi pasur ndeshje shumë interesante, ajo ndaj Salzburgut, ndeshja tjetër kundër Sheriff, ndeshja kundër Rosenborg, kanë qenë më të vërtet ndeshje që do të ngelen një kujtim të premir për mua. Tamam e shef vetën në atë kremin e futbolit europian. Shkoj që përmendim Rangers që drejtohesht edhe niste Steven Gerrard karrierën, Fatih Smaili luan kundër ti në Ibrox Stadium, 50.000 spektatorë në Muzgabofsha. Ndërkohë përmend Remi Red Bull Salzburg, fillimisht do të thënë Sheriff Tiraspol, Remi ku e shohim se si shkon jeta e futbolit, po që se punove, se the receta, nuk kam të një recetë veçantë puna. Sheriff Tiraspol, eliminonim si Maqedonia, si përfaqësues të Maqedonisë. Po, është fakt. Fakt është se eliminuam në rondin e parë me Shkëndin. I dyti ishte? Në rondin e ditë, po i parë ishte TNS-ja nga Velsi. Rondi i ditë ishte Sherifi. Por, si që the edhe vetë, puna, angazhimi, përkushtimi, ata
duket se me vërtet kanë evoluar shumë si ekip. S'kam parë disa ndeshje të fundit Sherifit, un kam bërë paraqitje perfekte, ku edhe vazhdojnë ta dëshmojnë edhe në grupe të ligës. Tamam, nuk janë vetëm vizitor, turist, nuk është se eliminuan Crvena Zvezdën, eliminuan Dinamo Zagrebin, dhe janë në grupe, marrin fitore në ndeshjen e parë. Po, ata po dëshmojnë se nuk janë rastësisht aty ku gjendet. Dhe vazhdojnë ta dëshmojnë edhe në fazën e grupeve, do me thonë nuk e eliminuan rastësisht Crvena Zvezdën, rastësisht Dinamo e Zagrebit. Dhe nesër do luajnë me Realin. Dhe nesër do të përballen kundër Realit dhe është me të vërtet një arritje e madhe për një klub. Po me që jemi këtu për të folë se si ecim përpara, dhe nuk ka shumë filozofi se si kanë arritur. Çështja është, rruga e suksesit është e qartë çfarë duhet ndjekësh, po si ta bësh atë të thjeshtë në realitet është e vështirë. E marrim Sherif Tiraspolin. Çka të ka bërë përshtypje? Po flasim në kohën kur je përballur me Sherif Tiraspolin. Ty si? Po mua personalisht më ka bërë shumë përshtypje organizimi i klubit, domethënë të gjitha aspektet, në aspektin e infrastrukturës, ku ato kishin një kompleks, do të thoja, fantastik. Pikrisht aty doja të dal. Të cilët nuk e ka secili klub. Ose ka Manchester City nuk e ka. Po, nuk e ka, është shumë e rrallë. Dhe ata investojnë shumë në futboll, personalisht klubi i Sherifit, dhe ndoshta ajo vonon për një kohë, por ja ku një ditë vjen shprehje. Ajo që kemi problem, fati ku stërvitemi këtu, po thras, kur them ku stërvitemi, po marr që në moshën më të vogël, ku jeni stërvitur ju drejt këtu, dhe të kesh një kompleks me 16 apo 18 fusha ndimse, dhe të kesh 3 stadiume, prej cilëve 2 të licencuar për në Europë, nuk ka se si të vonoj rezultati. Dhe realisht jemi prapa ne këtu, në aspekt infrastrukturës. Jemi prapa, pashtu se ne këtu kemi vetëm në stadium, dhe më thonë, në Qajer, e vetëm në stadium, por stërvitjet i bëjmë ati mrapa, po besoj që na kemi nevoj për infrastrukturë të... Qartë, po se bëm një fush, të pak të një fush në dim se zbërë gjë. Po pas e problemi ku del, ku ushtrojnë grupë moshe? Na duhet të pak të edhe një tjetër. Po. Aja, saj është... Gjithësësi e bukur, Fati, 24 vjetë të mbash shiritin, tjep privileq, fmi i dal nga shkolla e Shkupit, të patur dy oazime, të Gostivarit, të Vllazërimin Krishov, relativisht problematike me lëndimet i ri, por do zoti i ke lënë prapa, sepse do kush lëndohet më vonë, do zoti nuk do kesh më lëndime. Por sot mban shiritin të një skuadër që kërkuron për titull, i kënaqur se si kanë rrjedhur gjëra. Për momentin jemi të kënaqur, pasi që jemi edhe në vend të parë, pas 8 gjirove, kemi luajtur shumë mirë. Kemi mbrenda 8 gjirove, kemi 6 fitore, një barazim dhe një humbje në Dorë Strugës. Po besoj që duhet të vazhdoj me këtë rezultat pozitiv, ku do më thëmë të djelen e kemi kundështar Rabot Nishkin, ku besoj që duhet të vazhdoj me rezultate pozitive. Ti sa i kënaqur që të kanë besuar shiritin e kapitenit? Po për momentin jam shumë i kënaqur, ndihem shumë privilegjuar, ndihem shumë krenar dhe ku besoj që do të jap më të mirën për klubin. Shikon se s'është shumë e vështirë ti jesh në emision. Shkon mirë, ë? Për momentin. Qartë, po ashtu se s'ka si të shkojë ndryshe. Okej. Do fillojmë me ndeshjen e parë pikërisht atë që u luajt e fundit. Brëmë Shkupi ka fituar Akademia Pandevin në Strumic me rezultatin 1-3. Avanson Akademia Pandev 1-0 me një penalti të dyshim, do kësha thënë, në minutën e 50, më pas Shkupi ruan sigurisht befasin, apo thjesht më të mirën për 12 minutat e fundit në Mosgabofsha, kur shënon 3 herë dhe del me 3 pik nga kjo ndeshje, të shojë materialin e përgatitur nga kolegu Aziz Saiti. FZ Shkupi ka marrë fitore të rëndësishme në fundjavën që lan pas duke triumfuar ndaj Akademia Pandevit me rezultatin 3-1 në ndeshjen e zhvilluar në Strumic. Pas pjesës së parë pa gola, në fillim të pjesës së dytë, Akademia Pandevi zhbllokoi shifrat përmes Mirçevskit në minutën e 50. Ndërkohë në vim, Bardhëblut barazuan me Gjorgjevskin,
ndërsa përmbysja erdhi 4 minuta para fundit dhe në minutat shtes me Alvarezin që shënoi 2 gola përfitore dhe 3 pikë për Shkupin në këtë transfer të vështirë. Kështu që pas 8 xhirove, Shkupi vazhdon të mbetet në krye të tabelës në elitën e futbollit vendor me 17 pikë të grumbulluara. Në ndeshjen e radhës, skuadra nga Çajiri përballet me Rabotniçkin, përderisa Akademia Pandevi takohet me Skopjen. Kemi parë pamje nga Strumica. Remi, një Akademie Pandev që luan mirë këtë sezon, kërkon të imponohet në garën për kreun e tabelës, pas problemeve që pati sezonin e shkuar. Si e komenton ti së kundërshtar fitoren e Shkupit? Nuk është punë letë, fitosh me përmbysje në fund. E ke pritur, si të duk ti thjesht? Ma thua që mendo, nëse zdo në thua që së mendoj fare asgjë. Ka qenë, për mendimi tim ka qenë një ndeshje shumë e vështirë, sepse Shkupi është një ndër garuesit për kampion në Ligën e Partë Maqedonisë, kurse këtë sezon Akademia Pandevi e ka filluar shumë mirë, ka arkëtuar shumë pikë deri tani, po paraqiten mirë, ka një ekip të ri, do thoja, kanë bërë shumë ndryshime në ekip, tek lojtarët. Ka qenë ndeshje e vështirë, por unë personalisht e kam pritur Shkupin të fitoj, të marrë 3 pikë. Mendimin tim është Shkupi është një skuadër më kualitative se Akademia Pande. Qartë. E ka pritur edhe Shkupi të fitoj, por gjërat nuk shkuan aq lehtë, posaçërisht sepse duheshte të ngjiteni në një malore, të themi, u vështirësoi ajo penaltia, sa ishte vështirë të përmbysni, apo në fund ka më lezet, më shije ka një fitore e tillë. Po, shikoni, kur i fiton ndeshjet në fund, është, si të thojmë, është më e mirë, më e amër është ajo fitore. Pasi që besoj në 50 minutë aty, besoj pat kontakt për penalti, ndoshta edhe nuk ke, po shkatër më e mirë. Ti ndihesh më keq sepse ishe direkt lojtari që ishte në duel. Unë shkaktova ato penalti, merr shumë keq, pasi që ndoshta mu i ke qejo penalti me kri këtë lëm, por në atë moment edhe treneri bëri disa zavendësime, kur edhe ndryshuam taktikën e lojës dhe në fund i domethënë në fund fillë e morëm fitore. Ti përveç pasi që edhe e merituam. Përveç çdo mend nëse arrin përmbysësh nga 1-0, 1-3 do e kesh merituar. Ti gëzohesh fitores, je kapiten dhe luan për të fitore, por në kushte kur ti shkakton një penalti dhe në kohë ke qenë të qartë se nuk ishte penalti, mund të thuash tani që je më i lumtur se gjithë tjerët që arritët të fitoni sepse tu hoq ajo brenga, pse e bëra? Besoj që po, sepse edhe litarve ju thash, këtë fitore e bot për mua, sepse unë shkaktova një penalti, pasi që edhe ndoshta nuk ishte, po... Nga i kontakt, Shkupi pa vetën në disavantaj, dhe ti ndjeje faj. Dhe unë ndjeje, dhe më thonë, në mendën ti me kisha dhe më thonë që unë isha fajtori. Kur u lirove më shumë, kur e goli 2, 2-1? Kur e goli 2, 2-1, atëre... Edhe litarve thash, këtë 10 minutat e funit, thash, dhe më thonë, dhe hajmë tokën veç të fitëm këndeshje. Pasi që, si shtregova, ishte në mendjen time, dhe më thonë, unë ishe shaktari që u bë penaltia, edhe pse si ishte, po, bendimi gjistarit. E kupton, qartë, qartë. Penaltia është kur thot arbitri. Arbitri, no. Qartë, qartë. Remi, e kupton faktori psiqik sa është i rëndësishëm t'jesh ti e shi fort, këtë që po përshkruan relativisht i ri, 24 vjeçar dhe kapiten, por një shkollë në të ardhmen, se pse duhet ti e shi fort? Mund të të ndodhë nesër, ndeshën e radhës sërish, dhe të demoralizohesh, por jo, ne mund të bëjmë një gabim, fiton në pesh nëse ti vazhdon të apërsëritesh, por nëse një gabim më nuk ndodhë, edhe Remi dje, ndoshta në minutën e 10, në një super aksion të Renovës, duhet të realizoj, por u gjetë në gjumë. Nuk isha në pozitën dur. Në atë moment mund t'ja fusë profesori njësh, sepse se bëri, por në harkun kohër të vetëm 2 minutave, Remi do shëndëroj në hero, duke shënuar gol, në fakt, më falë, Remi nuk ishtë gol.
Ta dalëm golin me super golin, ha? Ha fati? Ishtë super golin. Super gol dhe dy asiste, se cila më mirë se tjetra. Dhe dhe në jetë, s'do të ndalësh, si është e thënja, nuk ka rëndësi sa herë do rëzosh, rëndësishme është sa herë do ngrihesh. Po pikërisht ajo është shumë e vërtet, Faton, se si ndikon psikologjia tek lojtarët, për mendimin tim, nëse je një ekip i cili do të garosh në pozitat e lartë me tabeles, duhet të kesh një ekip, një mentalitet më ndryshe se të tjerat. Duhet të kesh mentalitet fitues, mentalitet që nuk dorëzohet. Sepse loja mund të fitohet, nuk fitohet, mund të shënosh gol në minutën e parë apo minutën e 10, por nuk fitohet. Fitohet loja në minutat e fundit kur fishkllon referi, domethënë. Dhe duhet deri sepse edhe minuta e 5 e kohë shtesë ka 60 sekonda si minuta e parë. Njëjtë. 60 sekonda, nuk ka më shumë transishme ato minutat në fund. Qartë. Dhe është e vërtet se ndikon në psikologjia, nuk duhet në asë një moment dërzohet ndonjë lojtar apo ekipi si kolektiv. Ne si klub kemi fituar ndeshjen me Strugën minutën e fundit, minutën e fundit të lojës, minutat shtesë. Me tik veshin gjithashtu, si Misafir shënuam gol, unë personalisht shënuam gol minutën 94. Që do me thonë, duhet t'jesh i koncentruar gjatë gjithë ndeshjes. Të shfrytëzosh çdo mundësi që t'jepët. Çdo mundësi që t'jepët. Dhe... Tashi, the që janë të rëndësishme ato minutat e fundit. Vërtet, për një mbrojtës, ne jemi mësuar në momentet e fundit, po së qërish kur rezultati është i ngusht, apo, dim, pastro, sa më larkë topin. Ku e gjinë Fatiu atë qetësi. Të kemi parë, ka patur momente kur pritet pastrim me kokë, me këmbë, e qetëson me gjoks, bën zgjidhjen e duhur. Ke punuar në këtë drejtim apo je ashtu nga natyra tipi i qetë? Nuk e di, ndoshta nga natyra ashtu. Ndoshta e instaluar vetë. Po. Se unë parë, domethënë para këtë pozitë që e luaj tash mbrojtës, më përpara unë kam luajtur sulmues, Ansori Kravut. Dhe ndoshta edhe ajo ndoshta më nimon pak, tim pak më i qetë. Tash në mbrojtë si domethënë është edhe nga natyra diçka. Nga winger, Sulmues Krahu. Si luhet Sulmues Krahu tash mbrojtës. Mbrojtës qendre. Mbrojtës qendre. Kush e bëri këtë shpiki? Po, ishmi në pregaditje në Antali, dhe ishmi, ai ishtë treneri domethënë që ketë na Ymit Karan, ai domethënë më thiri edhe më vetë i tha, dhe mund është me bo një lojtë, domethënë du me të provu domethënë me lujtë mbrojtës. Thash, so problem, thash, vendimi juaj, thash, sa që i keni vendos, thash, me provu, thash, nuk ka problem, në lojë miqësore atje. Dhe ku besoj që shkova shumë mirë, edhe prej asaj loja e tha, prej sot dhe më thonë ti keme lujtë mrapa. Ti si e sulmues. Ti si e sulmues, keme lujtë mrapa, mbrojtë. Po mirë, prej asaj loje, dhe më thonë vazhduhe. Për momentin, më gjem shumë mirë, si mbrojtë. Po. Më i qetë vetbesimi, normal, se kur ki loja, edhe vetbesimi është kur ecin gjërat mirë. Kur ecin gjërat mirë, normal, kur ki edhe rezultate, dhe më thonë, gjithë është super. Po mirë, të kërkon nga brenda ndë njerë të dalesh për para në... Dje si do mos. Kër ishmi të ke humbur, dësha të marë topin, të shkoj sa ma shpejt para, që ta rikëthejmë lojën. Në qartë. Remi ti, sulmues, ke nisur sulmues je. Nuk e ndërmend të ndrosh. Nuk i dihet. Asimpatia ka gjetë vetën. Që ato ishë sezonën, misionën e kaluar, më tha që më ndonë për portier. Mirë, të kalëm tek sfida Renova Bregalnica. Kemi aty të futura edhe golet nga ndeshja Tikveshi, Makedonia Gjorqe Petrov, Pelisteri Rabotniçki dhe Skopje Boreci, por krye fjala dhe krye vepra natyrisht është ndeshja në Tetov, një super duel me 7 golet shënuar, super golet do të thënë, se cili më i bukur se tjetri, dhe më pas rikëthejmë në studio. Renova ka deklasuar Bregallnicën me rezultatin e thellë 5-2 në një përballje e cila rezultoi të jetë atraktive dhe interesante. Sfida u zhbllokua në minutën e 22 kur Jusufi shënon për epërsi 1-0 të Renovës. Gëzimi i vendasve nuk zgjati shumë, pasi 3 minuta më vonë Alti Parmakovski sjell simetri në rezultat. Në minutën e 33 vendasit sërish të shohin veten në epërsi, pasi Selmani realizon një supergol nga gjuajtja e lirë. Gipsponuesit të disponuar për loj nuk u ndalen me kaq,
pasi 4 minute më vonë, Shefiti ngrite përsi në 3-1. Në minutën e 53, Manev shfrytëzon më së miri pa kujdesin e mbrojtjes dhe Renovës dhe zbut shifrat në 3-2. Minutët e fundit në vazhdim, folën për ekipin nga Gjepçishti, të cilët arritën të shënonin edhe 2 gola tjerë. Fillimisht, në minutën e 74, Ilievski shënon për 4-2, ndërsa Mustafov në kohën shtes fiksoi rezultatin përfundimtar në 5-2. Tigveshit i ka bërë mirë ndërimi i trajnerit pasi të dielën mundi Makedonia Gjorge Petrovin me rezultatin bindës 3-0, duke regjistruar kështu fiturën e parë në elitën e futbolit vendor. Gjatë pjesës e parë të dyja skuadrat krijuan disa raste për të shënuar, megjithatë në pushim u shkua me rjeta të paprekura. 8 minuta pas fillimit të fraksionit të dytë, portieri i Makedonia Gjorge Petrovi Stefkov gabon para portës, teksa Ngoba shënon për e përsi 1-0. Në 10 minutët e fundit të takimit, vendasit arritën që të dërgojnë topin në rjetë edhe 2 herë, fillimisht në të 83-ën me Ivanovskin ka penaltia dhe në të 91-ën me anë të Spahiut. Me barazim 1-1 është mbyllur takimi ndërmjet Pelisterit dhe Rabotnički i vlefshëm për xhiron e 8 në elitën e futbollit vendor. Ishin romantikët ata të cilët që në minutët e para të takimit nisën misionin për të gjetur golin e përsis, ndërsa ai do të vinte në minutën e 34 kur Ristevski shënon me kokë për 0-1, rezultat me të cilin u mbyll edhe pjesa e parë. Në fraksionin e dytë, Pelisteri u shfaq më sulmues duke kërkuar gjatë gjithë kohës golin e barazimit, ndërsa ai do të vinte në fund të takimit kur Gloar shënon për rezultatin final 1-1. Skopje rikthehet tek fitoria pasi të dielën triumfojnë ndaj Borecit në transfert me rezultatin 2-0. Miqt e nisën furishëm takimin duke avansuar që në minutën e 6 me anë të Kirovskit, ndërsa po i njëjti futbollist 6 minuta më vonë dërgon topin në rjet për rezultatin përfundimtar 2-0. Me këtë fitore, Skopje ngjitet në pozitën e 9 me 8 pikë të grumbulluara, ndërsa Boreci renditet i 10 me 7 pikë. Një material që në ka sillë shumë gola, tre sfida, interesante, Fatih, të lutem zgjidhe golin më të bukur. Goli i Remit. Pa më se më bënë qefin të ashtë. Ishte një super gol, për mes. Pa më bënë qefin si jam në emision. Po, mirë. Jo, po ishte një super gol. Pas edhe atyre dy asistimeve, sidomos edhe goli, ke qërshi jam vitor. Po, Remit, ke një super gol, për mes. Remit, pse e bërë atë gol? Nuk e di nëse shihet në pamje. Remi kishte një lojtar kundër shtatë, nuk e di pse arbitri nuk e shihte, dhe e kam ndjekur atë ndeshje. Ja edhe një momenti. Remi kishte nevojë që loja të ndërpritet sepse arbitri duhet të ta bëj. Kishte shkyer të fanellën, tërhiqte zvarr. Shikoj se ka hapur vetëm sigur e ka me pullat hapur. Ndërsa shkaku fanellën se ndëshkoi brekanicën. Duhet të bëj gol që të festoj sepse dhe tashi. Ja, shikoj, kjo është asisti golit tret. Remi, fillimisht ma komento, më pas do i flasim për këta dy asiste, ma komento, vërtet të dha vetë besim, ke shënuar në njerë këshu gol nga goditja standardi? Në ligën e parë, Manjanis është goli i parë nga goditja standardi. Kam shënuar për tek gjeneratët e reja. Kjo do të thotë që portierët, edhe në gazetarët, edhe publiku, mund të presin... Tashmë kemi edhe një ekzekutues tjetër, sepse mungon Besart Ibrahimi, ai që i bënte. I ke specialitet këtë, apo të pëlqen t'i godasësh? Mendon që mund t'a përsëritësh? Po, pa tjetër, do t'ket edhe gola tjerë nga goditja e lirë. Por kjo që hape akauntin, ishte... Kishe vetë besim se do e bësh? Po, gjithmonë kur marrë topin gjuaj nga goditja e lirë, mendje kam se do t'a shënoj gol. Por... Deri tash s'ka ndodhur. Deri tash s'ka ndodhur, kjo ishte e para, por ishte e para dhe ishte shumë e bukur, po besoj se do ketë edhe tjera. Gola nga goditja e lirë. E humb Cristiano Ronaldo ndonjëherë modestinë kur thotë s'bën të flas për veten, por i bukur ishte ky gol, a? Te për i bukur ishte. Tash e bëri Remi, ama i bukur. Tash, të ka ndodhur ndonjëherë në jetë, në karrierë, të heqësh fanellën dhe mos marrësh karton të verdh?
Jo, së më ka ndodhur kjo është era e parë, por edhe pasi e hoqa fanelën, edhe u drejtova tek arbitri dhe i them e pata shkyrë, mos më dëshkoj me karton. Dhe më tha, po, pa, e kisha parasysh, sepse u frigova se mos më dëshkoj me karton, sepse e qa fanelës gjithë e dim është. Fadej, shikon që ka shërë kjo djali, fanelën, kur të thash më herët që e bëri me qëllim golin, kjo fanelën ka luetur një 7 minuta, ka luetur apo 5, mëse të prëj me fanelën, ka mundur shdo moment të ndryshoj. Për shkoj, e pas kalon, kur të shëve golin, edhe e hesh fanelën, edhe e smarë karton të verë, në qovë se ti do luash, kur të kesh 4 kartonat verë, dhe do luash në një ndeshje të rëndësishme në garën për titull për Europë, të dish ke bërë padrejtësi, sepse një karton i vert mungon e ke bërë me hile. Fitoria e bukur, realisht mbase paraqitja më e mirë e Renovës në dy vitet e fundit. Po, pajtohesh? Mendoj se po, është... Ta shja pajtohesh ajo? Pajtohem. Bëje me bindje, jo me dyshim. Fitore pince, 5-2. Me pince, po, tek... Do lidhësha të gola, sepse është një ndërdeshjet e ralla viteve fundi që kemi shënuar 5 gola në një ndeshje dhe kjo e bën... Po jo vetëm ju, realisht edhe ekipet tjera pak ndeshje mund të numrojmë me 5 gola. Po, është e vërte dhe kjo e bën një ndeshje me speciali dhe më të bukur nga vitet e fundit të Renovës. Fati kur ndëgjon ka fituar dikush 5-2, një bregallnic që i bëri probleme edhe shkëndijës, një bregallnic që nuk është kundërshtar i lehtë. Besoj që është kundërshtar i lehtë, pasi që ato e ndalën shkëndin edhe neve lojën e parë. Na barazuan një dominim total i Renovës 5-2. Tregon kjo sinjale që e heqim rënditjen momentale të tabelës, sepse është herët, por realisht Renova po tregon sinjale se do tjetë një arre fort, të themi. Por momentin janë në formë shumë të mirë. Kanë grumluar shumë pikë dhe tash jemi veni parë na me Renovën që për momentin jemi të, dhe më thonë, në kryesim. Me nga 7-10 pikë? Me nga 7-10 pikë. E kështë i pritur tjetë këshu? Ndo shta kështë mi pritë shkendia tjetë pak më lartë, po ja që është Renova nga tetova për momentin. Po ju shmangë një do të tetovarët. Së është njeri është tjetëri. Së është njeri është tjetëri. Po mirë, ndjeni si kërcnim kur do t'i uvi dhe shkendia lartë, bëhet 2-1 atëherë. Normal si kërcnim, pasi shkendia për momentin ndoshta vu mungojnë rezultatet, ndoshta du të kenë pak ma shumë pikë, po ja që për momentin janë aty ku janë. Por është e konkurent për titull? Ndoshta beso që po. Shkendis, dhe më thonë që do të kemi konkurent për titull, ndoshta do t'jenë, pse jo, ndoshta rabot një qki, poshtë edhe Renova, pse jo, kanë grubluar mirë, kanë ekip shumë të mirë, dhe luajnë futbol të mirë. Pa Akademia Pandevi nuk e shef konkurent për titull? Sinqerisht? Sinqerisht. Së ta mbush tyri, ne? Për moment. Jo që i fituam ne, 3-1, po i dim, dhe më thonë, lojët e parë i kina pa edhe gollat, gjdo loj kanë një penalti. Tek e fundit, letarët më të mirë që i kishë sezonin e kaluar, luen për Shkupin. Luen për Shkupin, tash. Ka 2-3 letarë, Kire, Markovski, Marjan Radeski, edhe aj... Më herët që erdi këmi, Trapanovski. Trapanovski, dhe më thonë, 2-3 letarë janë të më thonë, prej që kanë arpim për ndeve, janë në ekipën tonë. Remi, si është e gara për titull? Po, për mendimin tim, këtë sezon, unë mendoj se Liga është më e balansuar se gjitha sezonet e fundit, ku të thoja, nuk mund të dalosh një ekip, ose di ekipe, si që ishtë më herët, dhe me thonë, kur daloshim Shkëndin, Vardarin, apo Shkëndin me Shkupin, ku di eshin pretendentet kryesor për titull, këtë sezon është gjithë shka e hapur, si shihet edhe të tabela, gjithë ekipat të cilat janë lartë janë afër me pikë, edhe pësë është fillimi, por nuk i dihet, mund këtë edhe ndonjë qudi këtë sezon. Si mund të këtë emrin qudija? Qudija mund të këtë emrin Renova, nuk i dihet. Mirë, është e bukur, jo, është mirë, është mirë të këtë gjërët e tjërët. Por realisht, Renova me këtë do garoj për titu? Po, deri tani si që Shkupi ka ekip të mirë, si që tim, Rabotnički gjithashtu, edhe Shkëndia. 4 konkurent janë për të duke si pas të. 4 ekipe do tjenë të cilat do të njitën më lartë në tabelë. Kushe fiton titull?
Mbetet gjithçka e hapur. Dhe i fund do shoh. Është shumë herë. Po nëse bëj unë kështu pyetjen me ju dy, përgjigjni me të parën 1 2 3. Kush e fiton titullin 1 2 3? Renova. Ka 2-0, Roma shkup. Të kemi një lojtar shkëndis këtu, do mendoj ndryshe apo trabot Niçkit. Por 3-0. Remi i gjeti ekipet që do dalin në Europë. Në qovë se njëra do fitoj titullin, rënditjen e bëri. Po, paka shumë e fashëm rënditjen. Po kjo është për mendimin tim. Po kula shënu si sezonit, kush do jetë? Besart Ibrahimi, këpuca e artë, 4 herë, fitua si këpucës artë, gole shënu si me minë historinë e futbolit Maqedonisë, nuk luan më në Maqedoni, ka bërë 2 gola dje me Ksantin në kategorinë e 2 futbolit grek, dhe hapet rruga për një gole shënu si tjetër. O, Remi? Po... E shë vetën aty? Po pse jo? Ajde, folë aty ku është gari individuale. Pse jo? Unë normalisht që e shoh vetën, besojnë nëse vazhdojnë këtë ritëm që kam filluar deri tani, këto ndeshjet e para, nuk i dihet deri në fund, shpresoj të kem fat, shëndet dhe besoj se deri në fund mund t'ja ndal, që jam goleshënuesi më i mirë. E dinë ato fatis janë në basketbol, në NBA, triple-double. Ti shënon ky goleshënues, goleshënuesi kërkon, shënon edhe asistet, pëlqyen edhe asistet që bëri. Po, edhe asistet, super asist, sidomos atë që ja dha Shefitit. Super asist. Ai pari më duk se unë gatruam. Më jepni momentet e edhe pak më herët, sepse jemi vonë, këtu është... Ja, momenti. Remi vërtet më ndove këtë. Akcioni mirë, shumë mirë. Nuk e dim, duket më goditi topin këtë. Po, ja... Zbesoj që është edhe rastisht. Remi, e ke patur topin një sekund dhe gjithë kreditet, da? Gjithë lavdat shkojnë për ty, por realisht aty bëri një punë të shkëllqyshme Fatjon Jusufi. E mori topin, mënyra si e pranoj, mënyra si e shmangi një lojtar, guximi për të futur mes katër lojtarve, më pas e kishe haktit të bësh një gjë. Po. Sa për ta zbukuruar, ë? Ti e bëre se bëre për vete, sa për ta zbukuruar aksionin. Po si shohim edhe në xhirim, Fatjon Jusufi, domethënë e bëni pjesën më të madhe të aksionit ku e mori topin, kaloi shumë mirë midis lojtarve, pastaj pasoi tek unë dhe mua më ngeli vetëm. Ishte vetëm një zgjidhje e cila mund ta bëj, a? Do të thon me këmbë mbrapa ta luaj dhe ai e realizoi në mënyrë perfekte. Edhe ajo është moja e cila më pëlqeu shumë, se reagoi në momentin e duhur dhe shënoi gol. Po mirë, më sillni golin e tretë, asistin për Shefitin, të re me një, do të thon futbolli është sport kolektiv, duket moment që një lojtar, një individ e bën, por kur ta analizosh, ma the pak më herët... Bën super aksion. Ja, kjo momenti. Këtu duket që ti lidhesh me Shefitin, por bën pun të madhe atje Burim Sadiku që një farë mënyre i merr me vetë lojtarët, a? Po, pikrisht ajo është se nëse analizoj mirë... Ja, momenti. Nëse analizoj mirë çdo aksion, edhe më herët, golat më herët... Si që the, futbolli është loj kolektive dhe nëse analizojmë mirë, çdo lojtar në atë moment ka bërë lëvizjen e duhur për të kryer një aksion i duhur, për dalë në fund perfekt. Këtu ishte Burim Sadik i cili tërhoqi lojtarin dhe liroj hapsiren mes Shefitit dhe ma bëri mu shumë më të letë që ta pasoj dhe të realizohet me gol. Mirë, pa ajo që quhet loja pa top e bëri... Në këtë rast të Burim Sadiki, por në anën tjetër, po nuk realizon të Shefiti, dë shkon të huqë edhe ajo edhe ajo. Nuk dhe bëni muhabet tash, sepse pati rastet të tila. Po, andaj, pati. Se cili më varet nga se cili në lojën e futbolit. Të pëlqenjë të luan Renova mirë, ki punuar pak me Qato Osmanin. Po, Qato Osmanin. Luan futbol të bukur Renova, si gjithmonë, do më thonë që sa janë në ligën e parë. Sa herë kur kena lujtë, edhe na si shku kontë Renovës, gjithë herë dhe me thonë, kanë kalzu loj shumë të mirë. Po faulin, me ebni në kuadrant Remin dhe goditjen, nëse do kishim Remin komentator, do kishe besim që do realizoj ky lojtari? Jo, ky është realizimi. Me ebni faulin, ekzekutimin nga gjuetja e lirë të Remzi Faik Selmanit.
Kjo s'ka fjalë. Ka mundur të asistoj për Burim Sadikin. Ja, momenti. Remi, ti e komentator, si dhe komentoj këtë gol? Nuk e di se ka, se ka munduar një gjithë të tiro. Apo më mirë unë Pa komendo isha. Po, do e leje. Shiojeni miq. Nuk ka koment. Një perl nga Remzi Faik Selmani. Edhe Shefiti bëri në realizim të për të bukur. Në thonë se nuk është letë gjohesh nga jo pozitë një pa mos e pranuar topin me të parën. Edhe akcioni golit parë, do me thonë, Fationi merë topin, 4 mbrojtësat janë të Bregalnicës, do me thonë me dy pasime shënën në gol. Fenomenal. Gjithçka për kryer. Vërtet një pjesë e parë, po e them, i ndjeki gjitha ndeshjet ndër më të bukurat të viteve të fundit, një dominim 3-1 ishte e para. Po, 3-1. Dhe kjo u hapi rrugën, por u krijuan kushtet që të bënit 4-1, disi e komplikonit, pranuat një gol të lehtë, do të thonë për 3-2 dhe gjithë kjo u komplikoi në fund. Po, është kjo pika ku duhet të përmirësoheni në të ardhmen. Po normalisht që duhet të përmirësohemi në këtë aspekt, e njëjta ndodhi edhe në pjesën e parë, ku sa po shënuam golin e parë, pas disa minutave ndodhi e njëjta ku pranuam gol. Por ajo që më pëlqen është se si ekip nuk dorëzohemi, gjithmonë kërkojmë të shënojmë përsëri. Pa marë parasysh se në futbol ndodhë që të pranosh gola, por nuk e dërzosh asë njëherë. Dhe vazhduam të kërkojmë golin, ja arritëm golin dytë, përsëri kërkojmë edhe golin e tretë arritëm. Pastaj në pjesën e dytë, përsëri pranohëm gol, si që the, kishim raste të bëjmë rezultatin 4-1, por pranohëm një gol ku u vështirësua ndeshja. Por pastaj me golin e 4, ishim të gjithë më të qetë dhe shumë më lehtë arritëm golin e 5. Në 3-2 mund të ndodhte diçka serioze, vetëm kam një pyetje për Fatimin, më pas do e komentojmë këtë, sepse shumë lehtë gjërat mund të shkonin ndryshe, gabimet janë pjesë e lojës, arbitrat janë edhe ata njerëz. Fati, kjo Renov duket shumë mirë komponuar, një bosht i skuadrës që luan shumë vite bashkë dhe kjo po jep fryt. Në këtë pikë duket që shkupi çalon. Sepse ka gjithmonë shumë ndryshime, shumë gjëra. Si duket skuadra kësaj radhe? Duket më të komponuar, duket që prurjet e reja, ardhjet kanë gjetur veten më njëherë në skuadër. Po shiko, patëm, domethënë kemi në përgatitje, ne atë patëm loja ku dal ka dal erdhën lojtar. Domethënë se patëm shumë lojtar që u larguan, pastaj normal edhe lojtar që erdhën. Në fillim pak në loja miqësore patëm pak probleme me rezultatin me Senë. Po tash besoj që më thonë patëm edhe lojë në për Europë, ku dal ka dalu kompletua, dhe tash për momentin sezon, për momentin mirim duke shkuar, dhe më thonë kemi dhe rezultate, ku besoj që do të vazhdojmë dhe në fond. Edhe pse pak vështir, normal, sikur që cejke Renova, ka lojtarë, dhe më thonë që janë moti që luajnë bashkë, dhe ne ka pas ndryshime, po besoj dhe na duhet kohë që, dhe më thonë, të nxjerrim më të mirën, të japim më të mirën. Qartë, sepse po të marrëm e bukura për ju është që merrni rezultate, sepse s'do mend që ndeshjet kontrolluese janë për përgatitjen e skuadrës për njohjen. Por ndryshe është luan kontrolluese dhe nuk janë të rralla ekipet. Ja marrim kampionatin kosovar. Shumë ekipe kanë problem me lojtare që nuk e gjejnë veten, sepse tjetër është ndeshja kampionale, tjetër është një Gjilan për shembull që ka bërë super përforcime, super prurje, nuk e gjejmë veten sepse kampionati, ndeshjet kampionate janë diçka tjetër. Është normale pasi që vinë lojtarë të lirë, domethënë lojtarë 3, edhe domethënë që kanë luajtur në kampionat tjetër, pa marrë parasysh në Maqedoni ose në Shqipëri, e tash domethënë është ata në Kosovë, ju duhet kohë që të domethënë të hinë komponon në ekip. E përmendëm më herët që i bëm reklam golit me që jemi te Gjilani, bëri një super gol dje Gerard Progni për Gjilanin dhe kur gjithë Kosova po i bën reklam, kemi edhe ne me çka rivalizojmë atë gol. Nuk është se nuk kemi ndoshta golat më të bukur të javës. Kosova këtu. Po të ketë një infrastrukturë më të bukur, do merreshin për shpica televizive, por
Normal, me lejen e Remit. Më jepni një moment të dyshim të kapatur në sfidën Renova Bregallnica 3-2 rezultati në momentin kur Renova vendosi t'ia komplikoi vetes. Ja të shohim edhe një herë këtë moment. Protestonin për penalti nga radhët e Bregallnicës, një moment që edhe ndoshta edhe me teknologjinë VAR do ishte dyshim t'ia momenti. Nëse mund të regjia të më ndal momentin e kontakt, kemi këtu bravo. Edhe pak një sekundë të lëshë. Stop. Dyshimi parë që të heqim është që starti është jashtë të zonës. Dhe më thënë këtu, nëse ka një faul, është faul, nuk është penalti. Dhe dyta është që shikojmë dy këmbë gati se paralele. Dhe lëshojmë lojtarin edhe njerë. Dhe më thënë, zvaritja i skenim, ha? Po duket, nëse shohim ngjyrën nga Arsual, duket pak sikur është simulim, edhe pse nuk mund ta dim. Ja, do ketë një ngjyrim të ngadalësuar. Po, nëse ka pasur me të vërtet kontakt, nuk duket mirë, por edhe po të ekzistonte vari këtu, do të akordohej gjua që e lirë, jo penalti. Qa? Jo, po vari këtu do konfirmonte kartonin e verë. Ja, kartonin e verë, ja. Po. E lëshojmë komplet këtë, pa më ndalur. Kështë... Do është ta me gjirim të ndadalsuar tregon që s'ka. Aktrim edhe... Do të them që vendimi i drejt i arbitrit, shumë njët mund gabon të si gaboja i në Strumic, dhe pastaj ece në 3-3, këthe gjerat. Sa pak e ndan një triumf bindës me dështimi. Pra ndaj gjdo mënyra si e hapëm detajet emisionin, çdo detaj dhe çdo sekondë është rëndësishme, është 90 apo në të parën, jenë 60 sekonda që përbëjnë një minutë dhe kjo është pjesa që e vazhdonë sigurisht suksesin apo mos suksesin. Struga Trëm Lumë, Shkëndija, barazim 1-1 në stadionin e qytetit në Strug. Struga Trëm Lumë ka barazuar 1-1 me Shkëndije në ndeshjen e vlefshme për xhiron e 8 në elitën e futbollit vendor. Zhbllokimi i rezultatit erdhi në minutën e 11, kur Skënderi shfrytëzon një pakujdesi të Krivak dhe dërgon topin në rjet për e përsi 1-0 të Strugës. Pas pranimit të golit, tetovarët krijuan disa raste për të barazuar shifrat, mirë po në pushim u shkua me rezultatin e minutës e 11. Në pjesën e dytë, Shkëndija sërisht ishte në kërkim të golit të barazimit, ndërsa ai do të vinte në minutën e 80, kur Timovski gjindet më së miri në zonën e rrezikut dhe shënon për rezultatin përfundimtar të takimit 1-1. Deri në fund, kampionët në fuqi tentuan edhe disa herë të gjejnë golin e fitores. Megjithatë, portieri i Strugës ishte në nivelin e detyrës, duke bërë që të dyja skuadrat të dalin nga ky takim me nga një pikë. Kishim raste të 100% për gol të cilët nuk i shfrytëzuam. Ne pranuam gol nga një gabim i mbrojtjes, përderisa kundërshtari nuk pati asnjë goditje drejt portës. Një sfidë interesante luajtur në Strug, barazim 1-1, aty ku humbi Shkupi dhe merr një pikë Shkëndija. Nuk flas për dy konkurent për titull, po flas për një Strug që sërish duket e karikuar mirë dhe problematike, e them në thojza, sepse ata vetëm bëjnë punën e tyre. Për neve, dhe më thonë, nësi Shkup, kur luaj kundër Strugës, bëshmi më vetë dhe me shokët e ekipës në matë se zez për momente, për neve, për Shkup, dhe më thonë, si o Struga... Nuk ecë atje dhe nuk ecë atje, nuk e di, veç... Kemi problem, do me thonë që sa janë inkuadruar në ligën e parë, në kanë bërë problem, do me thonë Strug, s'kemi asë një fitorë për momentin në Strug. Po mirë, kush dëshë, është të stadiumi problemi apo të skuadra e Strugës? Po, stadiumi ta është formi drejtë, stadiumi si për neve dhe për atër është njëjtë. Po, kundërshtari, si kundërshtari. Është një kundërshtari i mirë. Thashtë nëse... Ka një ekip... Thuje? Ka një ekip, për momentin janë shumë të mirë, do me thonë... Edhe lujnë në një formacion me 3-5-2, do me thonë për momentin atletartë janë të lujtë që do me thonë shumë mirë atë formacion. Dhe normal ka një dhe rezultate ku vjetë e kapi edhe Europa.
Jo, është edhe ka thënë nëse do ishte te stadiumi ato për shembull Renova, do të fitosh shkupin, vendosin do luajmë struk edhe. Tash re, stadioni do të jetë si për ne edhe për ato. Pa marr para. Tamam, ndos, është vërtet kjo që thua, ne them në shaka, por është të krijohet një skuadër tamam e thesi, matse zes edhe disi të godet në psikologji pa nisur. Edhin atë edhe edhin që do kesh probleme dhe ashtu ndodh. Ka Renova një të till. Po, më sa më kujtohet mua ne kemi një skuadër të till si Lexin. Ku si misafir kemi me të vërtet rezultate shumë dopta. Atje nuk e di pse, po... Shkonim Kratov, dorzoheni, para se me shku. Shkon diçka jo si që duhet. Do ndodh diçka, por ju dini papik. Do ndodh diçka dhe do të përfundoj rezultati negativ. Po, Struga, unë e shoh një Strug më të mirë se sezonin e kaluar. Janë më të komponuar si ekip, kanë lojtar kualitativ. Si që pamë edhe në ndeshën kundër Renovës, në Tetov. Por edhe arsyeja tjetër, Struga është më të vërtet një ekip e cila luan shumë mirë në shtëpi. Dhe nëse shohim statistikisht, kanë rezultate të për të mira. Dhe një pjesë më të madhe të pikëve kanë të arkëtuar si Vendas. Si Vendas. Qartë, sezonin e kaluar nëse marim vetëm një gabim patën me Pelisterin, për ndryshe një lojë, sepse ishin goxha mirë. Barazimi Real të duket me Shkëndijën? Nuk kam parë ndeshjen, por mendoj se është rezultati realt, sepse edhe Struga po luan mirë, Shkëndija si misafir është edhe kjo një fakt se nuk ka pasur paraqitjet mira si misafir. Dha ca sinjale fundjavën e shkuar, një fitore sigurt me shumë autoritet në transfertën me Skopjen 2-0 fitoi Shkëndija, por ja, transferta e radhës sërish hap falc. Sërish ngeci kundër Strugës. Po, siç e thash, Struga është më vërtet një ekip shumë i mirë si vend, dhe kjo ndoshta edhe duhet i pritur. Qartë. Fati, nëse shohim golin edhe një herë, dua golin e skuadrës së Strugës dhe festimin e futbollistit që ka bërë, një ngjarje që na ka goditur gjithë neve. Unë jam nga Tetova, por që jetoj, punoj këtu në këtë hapësirë. Edhe ti si një qytetar i Shkupit, vërtet një ngjarje e shëmtuar ajo e javës shkuar, ku një vjedhje përfundoi tragjikisht me u nda nga jeta pronari Barnatorës këtu në Shkup. Dhe më jepni golin Struga Shkëndija, ju lutem. Ja momenti, ja festa këtu. Skënderi është lojtari, Xhaxha kishte po, të ndjerë. Po, do të thonë miq. Xhaxha. Qartë, moment. Ja, moment edhe njërë. Realizon dhe më pas plas vaj, vërtet një moment emocional. Emocional dhe i dhimshëm. E kupton gjendjen e ti, sepse ka patur një afërsi të madhe me... është normale, është në familje, dhe më thonë, minë gjagja, që se ke ti, është moment i dhimshëm shumë. Por në anën tjetër është një karakter nga lojtari, që ka vendosur të luaj dhe... Karakter fort, i fort bindës dhe ku edhe shënoj gol. Ka marë prasish, ajo që ka ndodhë, ka ndodhë. Ku edhe ishë prej për ngushtime. Qarë, qarë, ngushtojmë por... gjithë familjen, gjithë Skënderi, por jeta vazhdonë dhe ajtë tregoj që... Dhe shofim për parë, ashtë kisi futbolist, është tregua dhe shumë profesionist, ku edhe shpërblej edhe Zoti, do më thonë, varmol, qarë, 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 ja ka dedukuar edhe mingjesve, të mirë. Sigurisht. Ka bërë gol edhe me në Europë, me Strugën, është një lojtar një vlerë shtuar për skuadrën e Strugës dhe natyrisht e inkurajojmë që të vazhdoj të shikoj për para, natyrisht dhimbja gjithmonë do tjetë e pranishme, por ajo që do të shikojmë se si të bëhemi më të mirë dhe si të ndikojmë edhe rrethit të përmirësohet me shpresin që ngjarjet e tilla nuk do të na përsëriten në të ardhmen, sepse vërtet janë goditje për secilin prej nesh. Do kemi një ndërprerje të shkurt publicitare për të rikthyer me pjesën e dytë të emisionit Sport Mania.